Zoti Faruk, përse nuk po ju shijon kjo udhtim? Nuk i njihni njerëzit e këtyre krahinave, zoti Faruqi. Janë degër. Tashmë. Ndoshtë. Po si u ra ndërmend ky zakon i panjohur për ta që të bëjnë ngrerë? Nuk e di. Por ato kanë lënë punën ama. Po. Mos u shqetësoni. E dini, nga një herë dhe lumejt bëjnë ngrerë. Përshojnë në përfusha, po pastaj thehen përsëri në shtratin e tyre. Po lumejt drejtohen nga natyra, zoti Faruqi. Kurse... Unë kam bindjen se ata të ta lënë grevën për 5 ditë. Nuk e besoni? Unë e kam dalë mba në grevat organizuara në Itali. E jo më këtu, ku nuk a klasë mundo. Nuk a sindikat. Nuk a asë parti politike. Zoti Faruk, është e mirë të na lëni të ndihmoni hallet e kërkesat tona. Ne kemi arti bisedojmë këto probleme. Ju çfarë të keni paraqituni në drejtori? Jo këtu. Më parë të dëgjoni ju, zoti Faruk. Po flem nën hanë, more zotni. E i kemi numëruar të gjitha yjet që ka qielli. Vazhdojmë të jetojmë mirim. Duam me na ndryshu kushtet e punës së jetesës. Me na jek gjobat. Të në njifet dita e pushimit, të në paksohën orët e punës dhe të në rritet paga. Simon, të morëm punë se kisha halë, me gjithë se e dinim se kush ishe. Më morë se kishit nevojë për mua ashtu si për gjithë të atjerët. Zoti Faruk, kemi dhe një ankesë. Na është kërku të bëjmë një shpërthim në galerinë nr. 5 ku ka rrezik shembje. Te e din më mirë inxhinier Taroni, me gjithë atë kërkesën tuaj do ta shqyrtoj. Padre, po vinë. Qoftë të vduar, Jezu Krishti. Gjithmonë e jetës. Mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Mirë se gjithëm, padre. Deri me vati shejt. Se li e shejt, një dërgonë këtë mesajshë. Dhe nderimet e veçanta për ju. Në birim, jemi shqetsu për këtë turbulin që nisi pashkak. Inxhinier Taroni është disi i rëmbyrë. Dhe nuk i një mirë njerëzit e këtyre anëve. Mos dashkën i që ti marrim e të mirë. Nuk kemi përse të merrim i vesh me këta arje pacak. Inxhinier Taroni, ne nuk duhet lejojmë që në Shqipëri të ketë të varfër. Ta duhet nxjerrin vetë mineralin që jetojnë më mirë. Ky është dhe qëllimi kishës së shejtë, apo jo, padre? Kjo është dhe detyra e Zotit, të biri? Edhe qeveria është e interesuar të filloj punës o më shpejtë. Çfarë në këshilloni, padre?
Në këtë vend nga të resat janë zgjidhë me kuven. Ka menu të rras burat manëzan e mamenert krahinës për ta zgjidhë këtë turpullin. E manej... Qëfar të vendosë kuveni? Ka mizeria. Fori, fori, vatën e via di qua. E non farti vedere più brutta carogna che non sei altro. Fannullone, bastardo, una razza di cani. I kanë gjithë morat kalit, zotit Aron. Kafsha gjërë nuk mund të flenë nga parazitët. Vincenzo, ti më shumë do të zotin e kalit, apo kalin? Qfarë për në këtu? Këllë albanese, Gjergjatoshi, lënë shpesh herë në uën e kalit. Që është këj Gjergjatoshi? Një qmendur. I ka ragurin kokë nga galeria e ka babu dala. Shko meru me punë të tua. Zak Gjon Gjoni. Ja, këtu vërë kështë. A, është. Ti merë vetëm një lek. Vetëm një lek? Një lek të mbarën për thasë të umbur, kurse dy lek sepse ke danë me vonesë në punë. Po në punën e bana dhe pse u vonova pak? Vëtë paldeda. Tu. Ma jep edhe një lek. Me urdhët e zotit Aron, unë bëhen të gjithë nga i lek për thasët që umbën. Ani gjuhat njeri ju në qeveris. Na kanë bajtur gjithë nga një lek për të thasë që kanë humbur. Qfar thasë është, mare? Në mytën me gjoba. Duam lekun se është mundi dhe djerë sajon. Apo jorti? është djerë sajon. është djerë sajon. Kemi punuar. Nuk është mirë, zoti Faru, që t'ja caroj mardhanit për të thasë që mendo. Taroni se kupton që na duhet minerali dhe forcimi misis me Shqiprinë. Ke pas Simonin bje ime. Qysh ditën që urfeva kam pavit që tyje? Vetë Zotit ka zilë ty për paqtu të urbulinat që pa men jenisin djemë të minjerës. Ta takosh Simonin, se shpirti ju t'i këthjelt më mirë se asë një tjetër. Duhet ta këthej nga rruga që ka njësë. Vesh një porosi i bje ime. Mos u prekni me Simonin, se zoja pa përlymi do të pastra shërptore të saja. Mirget!
ti pse s'po ndalesh? Un për ty kam dalë sot. Edhe un për ty kam dalë. Më ka marr malli. E malli shpretun prej rrugë? Po si, pra fol. Po, un kam bëllë njërës të shpia. Ti e ke marrë vesh se ne e kemi lanë punën e, kjo më ka sjellë disi mbrapsh punën tonë. Ti mbrapsh se sole vetë. Simon, ma mirë i qëtor nga kjo rrugë. Mos i rëfyte Dom Lazari? Dom Lazari mi ke shpi se nuk mësën për keqë. Simon, ma mirë i qëtor nga kjo rrugë se kush e dikut qëtë? Mirë getë, ti nuk mundësh me e marrë vesh. Mos, vla! Lek! Lek, që bani kështu, Lek? Mos, lëshoje, lërgoju! Lek, a i skafaj, Lek! Mos! Për toke për qilo, vlaj, s'ka kur farfaj. Unë i fola për turbulinat minjerë, se kështu më porositi Dom Lazari. Nuk mdohen mu turbulinat minjerë. Po një gjokëtu, nuk ka vend për mi tokë, a i gjithon me turbulu shpjin teme. A mërë vesh! Pas kemi haru. Si nuk u kujtu njëri. Tek brezi majmë gurin e uris. Jemi në grev. Leka ka marrë vesh gjithë shka. Nga kush? Ajo është rëfytë Dom Lazari. Aha. Ashtë e ullës me shku në shpi, e me bizedu me tjatin. Ta mbarën këtë punë që kemi nisë. Po ti do të shkosh të abindesh që me gjdo kush të lej punën. Ndryshe po punon disa, greva jo në thyet. Ndigjoni, për këte që po bëni ju, janë të interesuar të gjithë të nimojnë. Shoqëria Simsa ka dërguar zotin Farruqio nga Roma për të zgjidhur sa më mirë këtë punë. Leku i ndaluar për thaset e vjedhur do të kthehet. Ai u mbajt pa të drejtë. Ju nuk keni të bëni me vjedhjen. Është e mirë atë filloni punën derisa të zgjidhen kërkesat tuaja. Toja kam dërguar firmës. Dhe sa të vi përgjigja të të njoftoj. Nuk presim përgjigje. Kërkesa tona të nga ploson me njerë. Zoti Faruk, do të qoj fjallën tuaj kjo shtot në Tiran.
të fillojmë punën se na kanë me fëmijët pa bukë. Kur të na vi përgjigja, do ta fliknojmë prapë. Vllazën. E di si jeni në hall dhe keni vështërsi. Po me arrit atë çka duam ne, nuk duhet me fillu punën. Or Simon. Po kush thot mos e kanë me ne plotsu gjithë ato çka duam ne? Tot na i plotsojnë se s'ban. Pasha zotën vjen nga firma që spranohet asgjë e na çat bajmë atëherë. Të ndëgjumë, o Simon, si e djali urt e je nga i dere në rume. Po, ku do në me në qu? Jo, unë vetëm. Por në të gjithë bashkë duhet më lidhme në kuvende të apleqeri ma mirë këtë punë. U botë si është ma mirë. Hajde, kush do me marë lekun dhe vi me mu. Puna e mbar. Mbar paq. Mbar paq. Mirë se vjen. Lek. Nuk do të vish me e than fjallën tanë në kuvend? A e di qke. Mos u mundo ma. Po ne jemi vllazën e si jemi ndakur. A do në me ideal haspit në prit? Ke gati. Kurse unë këtu du të punoj se më paguin. Paguin sa me majtë frymën. Ti flet me menin ati tjetrit. Ne të gjithë jemi në një mendje me Simon. Ashtë djalë që i falen dy gjaqe. Nuk e njefti sa duhet o palë. A e diti sa i ka dashme prek bashkë një të ku nuk preket në eri shqiptarit? Qfar do që ka pas e ka Simoni, dije se e ka me qëllim të ndershën. Tash më mushë menin. A kjo është fjala jote e fundit? Po. E tash po dona me zhbraz mina. Galerin nr. 5 ka përmyti. Lejmëro të Aronin dhe vi me njerë të këvën e njarës. Sjurë. Galeria është shembër dhe ka blokuar rrjedhën e ujtë. Kjo është më rrezikshme. Taroni. Më thuaj çfarë mund të jetë bërë.
Këte e dje i që është në qiell. Sa vet janë? 6 vet. Të kenë mbetur gjallë? Inxhinier Taroni, ne duhet të përpiqemi të zhbllokojmë galerinë. Nuk kuptoni nga minjera, zoti Faruqio. Nuk ka asnjë mundësi? As në Itali me mjetët që disponon teknika, s'do të bënim gjë. Pale këtu. Inxhinier, duhet të bëjmë diçka që të lirojmë ujin nga galeria. Është e kotë. Pas 16 orësh galeria do të përmbytet nga ujërat. Pale shembe tjera që mund të jenë. Gjalla vdek, shokët i duam jashtë. Ata janë bllokuar në xhepin e sipërm. Të fillojmë punimet pa vonesë nga galeria nr. 1. E çfarë mund të bëhet? Vendi i punimeve është më i ulë nga galeria nr. 1. Këtë e din inxhinier Taroni. Tërësia punimeve është 10 metër, por mund të rrezikohet tjetër. Të fillojmë një herë. Mirë, gat, fillojmë. Hajde, hajde, shkoj. Ashe mali dhe ashe bëgu galeria. Ke që kemi. Dod, si po je? Mirë, jam mirë. Pjetër, mos u lik shto. Diçka do të bajmë. Do të kujtojnë se jemi myt. Ngrihet niveli i ujit. Në uzu furma. Po dëgjoj zhurm. Të bajnë veshët. O dod, a thujën gjallë shokët e tjerë? Ha? Nuk po digjo. Tu doli uj. Kujdes, se mund shpërthej. Largoni. Shpejt, shpejt. Dod. Pjetër, po bjerë niveli ujt. Shpëtuan, u lirua galeria nga uji. Që nga ngjall. Vrapojmë tek shokët e tjerë. Kujtja kam bërë gjetën. Simon! Ata kanë vdeku.
Dua të lidhë pension familjeve të atyre që umbytën. Po duhet të ndihmoj dhe familjen e Lekës, i cili vazhdoj punën me disiplinë dhe desh umbi jetën. S'me keni folur për njerëzit e krajinës. Njeri është babaj Lekës? Zemin dalë këtë kanë djerë gjithkund. Dhe e kanë rahur me vaje me ufo. Ishte një kohë kaçak. E tash nuk i përket askuj plëcisht. Po mund t'i baj shërbim gjithkujt dhe në një farmase. Pra ndaj këta njërë sende përbetojnë për tokë dhe për qelë? Rudiment nga paganet. Po Simoni, që i malkuar i ka hy në shpirt, e kam ledhë thrimet e bolshevismit. Thonë se kur ka qenë Gjirokastër për me pat jati në burg që ishte ngritë kundër mretit, ashtë taku me komunistë. Fundor, me qenë se ju jeni shtylla e industrisë dhe e shtetit, dha murdër të rushqeni falas ju dhe familje tuaj atë afërt. Edhe si kur ju të mos filoni punën, ushqimi është gratis. Unë kaqë mund të bëja pa lejen e firmës. Ditën e mirë. Mëre, ky siku nuk i ka keq. Dhe askush nuk po na kërkon gjë. A që të më të marrë shpirtin? Ma apartë mu shbarkun me bukë, dhe më ndej... Mos, mërë, se të vret buka. Po dardhës, ja ke heqë bishtin mbra pa ulik? I që mizat për i krejë dhe eja mu shbarkun. A u lo të gra, besa bëll. Na u lo trupje nuk putë shpirti. A din gjati majnusja polit? Për shka? Pa i thonë se italian të atjet e minjera janë të nda buke ushime pa pare për familjet e punëtorve. Besa, kështu kam një gjuhë edhe unë. Ju po bani prala, ata spijapin lek që kanë fitu me djerë se jo ma. Pa i pasha buken sa shtrajnë mëri, për njusja Nikolë së mëram ka pru buk grunit për fmit ke shpija. Na më du buk grunit. Na më du a buk grunit. Na më du a buk grunit. Fate pianët, që në për tuti kari. Avash, avash, të gjotë një, se ka për gjithë. Da, Isu, vjeni, a vëqinë e t'i gualionit, frenë në poti parë. Daj, daj. Vjeni, vjeni. Daj, signora, vjeni kua. Etë. Qka jeni duke bobre, burra? Së është mirë. Qfar ka që pomë? Bërë si kemi kuj. Kjo buk të shtije në bolë shpirtin. He, shpirtin. A i ka ardhë me dollë për derisa kemi barkun bësh. Shpirtin ma mirë falja dreqit për derisa nuk po inderon shokët që po kalben dhe. Bëllë! Ti ma mirë bën me kësyrë njerëzit e tu me sanën e përdur, se sa shpirtin e barkun tim. Kusht të tha më ardhe me lyple mosh këtu? Për fmit, thanë se kushdo nga familjet e punëtorve munën më ardhe me marrë ushqim falas. E erdha. Me rridim të këpu qapën. Kur kanë hangër në herë fmit e tu bugruni? Dali babs, kjo është buka të hujt, ashtë një lojësi me pas vjell.
A je burë të franqezi? Burrat për i shofi mi kalë. Qka keje për blumë në vetë? Kure marun këtë urë o bajraktar, na the se ta shemrapa kemi me kalu lumin pa na u la kam, ca herë do të kishim nevoj me blejt dritë në fush. Po të ja pranë mundësh me dalë sa herë, dush mite. E leni ujnë të kalojnë në nure, ma së trubloni. E në cilin mulli dënë me e qukët ujë? Frant, ti ke venin tanë fis, e me ardhë në thanë fjallën tanë në pleqësi, e jo me marrë mente palit. Ecë! Jemi mbledh për mi gjetë rrugë kësaj pune që nisi ashtu, pa kryet jenë mi njerë. Zotri, e mira e njerëzve, e krahinës, dhe e gjithë Shqipërisë, është të nxirret mineral. Për të pasuruar dhe zhvilluar kombin tuaj. Vlazën, për nxirrjen e këtij minerali ne po rrotohemi në punë. Por na kapin smundjet, e s'fundi çka po fitojmë? Vetëm disa leke her pas here sa katim e vdekje. Fajm për grevën e kanë ata që bëjnë punë jo të ndershme. Ata dëmtojnë pasurinë. Këtë mineral e merr Italia për të forcuar industrinë e luftës. Dhe kur ne u themi me naqçyr si njerëz, na thon se po ju prishim rregullin. Loteri si pari e vendit. Duhet të bëni gjithçka që miqësia me qeverinë italiane të ruhet dhe të forcohet. Duhet me çdo mënyrë të na plotëson kushtet e punës, të na përmirësohet mënyra jetesës. Rifillimi i punës në paqe dhe mirëkuptim, këto i duhen këtij Këshilli të Minerës. Firma ka vendosur që njerëzve të ndershëm dhe të devotshëm t'u shpërblej mundimet e përpjekjet. Duhet t'i japim besën të mos dalim në punë derisa të na plotësohen kërkesat tona. Të beslidhemi mbi këtë gurë të urisë që ne i vjen ndihmë shpirtit për të na mbajtur gjallë. Për besë të lidhur me gurë betohemi. Për besë lidhur me gurë betohem. Për besë lidhur me gurë betohem. Për besë lidhun me gurë betohen. Best lidhun me gurë betohen. Besa e dhënë të marrë njëhet pa buk. Tani më duket se lojën e keni të fituar. Këta po organizohen me ideologjinë të kuqjve. E me traditën e tyre. Dhe ju që jeni mësuar të shuani greva, nuk do ta keni të lehtë të bëni ball. E njohë mirë teorinë e Shaut. Ky eveniment shekullor shqiptar nxorri kryen në këtë aspekt.
Do t'jetë vështirë t'ja dilni ma ato teori dhe leksionet tuaja, zoti Faruqio. Unë do t'a shuaj këtë grevë. Nëse shpejti do të vim këtu. Kjo grahin do bëhet si Kalabria dhe zoti saj do t'jesh ti. Dhe mos mendo se i kam levizur të gjithë gurët, vetëm dy. Dhe e quaj këtë takim miqësor dhe të afërt. Unë jam vetëm minator, zotë Faruqa. Në jetën kam zgjedhur bashkëpunëtor njërës se ju, pa marë parasysh ndryshimet midis nesh. Më falni që sot vetëm më parë për shëndetin, për familjen. Uluni, ulunem. Përse më keni thirrur? E luani këtë lojë? Jo. Unë i çmoj njerëzit guximtar dhe të vendosur. Prandaj ne të dy të kontribuojmë në zgjidhjen e turbullirave që u shkaktuan ca për fajin tonë. Dhe sa nga nëzitimi i punëtorëve. Kërkoj që të bëheni me mua. Së pari ishte në interesin tuaj. Së dyti shpëtoni vazhgimin e qeverisë. Ju po kërkoni që të shuohet greva dhe të tradhtoj shokët. Kur njerëzit nuk merren vesh, do t'ju duhet të ndeshen. Ne po ndeshemi. Por ti do të dalësh më i humbur. Që unë mund të dal më i humbur, e di. Por edhe që do të fitojmë, edhe këtë e di. Po më kërcenon? Jo unë, për ju. Uria është e tmerrshme. Ajo shkatron njeriu, familjen, popullin. Por bashkë me të shkatron dhe atë që e solli. Kështu pra, Zef. Më mirë që ti thash unë ato fjalë për mirëgjetën. Se kur më lidhe stuhia, pastaj s'kemi çka me i bam breshnit. I hajde këtu. Këtë javë banu gati. Do nisë është përkullan dhe Shkodër. Thank you.
Tu një tjeta. Tu një tjeta. Ky është urimi më i bukur që keni ju shqiptarët. Urdhroni. Uluni. Për zgjuarsinë dhe aftësitë e tua në krajinë. Shkurt më trego. Kush i vëdhi thasat e qemendës? E pas këtë lëmuar fytyrën, zotni. Edhe dorën e kam lëmuar. Pa u hap nga shupleka ime rrëshqet shumë. E çka don, zotni, ajote? Dua të di. Cili prej punëtorëve i mori thasët e qementos? A, nuk e ke këto zëtni. Italia pagu ka me letra. Ashtë larkë. Më tako me të. Në besë. Nuk do t'i ndodhë asgjë. Zef. Nderi i me nderë. Po të më përgjigjet dhe të qaj fjallë. O Zoja Shenmri, më qona anë rëngjëllin, e më thuj që ka të baj. A të shkojnë ku vend, a të duhu si mori. Edhe ti le ku bashkove me greve. Qa tha baba? A të qove se më tha më pa më kesh. Dhe di si ka mos gjithë ke punë. Kur ishe e vogël, ishe e smut, e vdekë në marune. Të qunë kishe, shqyqyr zorit, shqyptore. Baba nga gëzimit fali për në kuven. A më zemra e me ka me gjithë qëtësin, e ka me kene lumnume. Kur tjetë krejtësish në shërbim të kishe sonë të shajtë. Mirgecë. Mos tuj fjallë që nuk janë tujët. Fjallë të mija janë zemra jemë. Po që ti kush po dënë me ditë për te. A kemi mujtë marrë me më pa në hyrë? A po nështë të së shina kur ma? Shka po thumaj? Që është është zemër, për më këputë mali. Ilumnushmi nuk të ka hutu si disa shokë të tu të cilet rinë pa punë nuk vinë të falen. Zoti pas në kujdesit gjithmonë. Ata s'kan buk me hangër, padre.
Mos i letë paudet e të prishin pun, biri. Padër Lazar, ka marrë me të thanë mos me e njësë mirgjetën për në kuvet. Zefi nuk më ka folë për këtë punë. U bafë si do zoti. Ashtë i vetë mi kujtim që po t'la. Që është kjo që thua? Po do në më njësë për kuvën. Me u bata njëtën shëptore e Zotit. Mirë getë. Ska me të pa ma kur. Kjo s'ka me ndodhë asë njëherë. Nesë dë dërgoj pali me të kërku të baba. U bafë që është më mirë. Nesë të dërgoj pali me të kërku të baba.
padre. A vritit një njëri si Simoni. Si? Ti. Para se me ban një veprim, duhet me matë zemrën me fjalët e Zotit. Se u cenë. Kujtimi e pa ma kryen qoksin. Ka me ta majtë besë. Për tokë e për qilë. Simonin. Fol, kush e vrau Simonin? Unë nuk mund ta maj marrën në shpinë. E kush tha bremet se marrja bje mine? Gjeje vrasin, bab. Muë po më dunë me mjetë këtë vrasjet pa besë. Po unë nuk mund të maj poshtërsi në zemër. S'pon dalë manku vend punëtorve. Praj! Kon me njera u thoj borave. Ja, ja. Mos o thoj asgja. Në gjalla dek do vihun atje. Gërec.
Ule, ule atë poshk. Heu brezef. Më treme. I kam dy fjallë me ty. Me mu? Hajde më rejnë mërë vla. Po të më kishe vla, dhe më kishe pyt. E për çka? Për vrasjen e Simonit. Çka të duhet ty vrasja Simonit? Dalec. Kemi ardhë me e thanë atje ku duhet se ti e ke vra Simonin. Qysh do me marë, brezef? Pasha këtë natë, o gjallë të vdeku në rëbrecë. Zef! Peshoj mirë fjallët! Unë nuk e dore këtë pa borni e pa besi që dun me janë gjithë shpisime. Kush do me marë vdeku? Tanë plumët vrasë një sojrë brecë. A u morën veshtë? Po më shtje në zërtë madhër, Zef. Si munën me e thanë me gojën time. Ashtu si që ke marë paret. Unë kujtova se italiani kërkon thaste që mento sprejteje. Po sigur të thua është ti. Jo, jo. Vetëm ti askush tjetër. Jenë bestime. Nesër pas barë drita të preste vavi vogël. Djeli ju ngrit një pashor birë, e ti nuk e ke hap gojen. Shka ka me thonë, ërdi? A i po mendojt që shme i fshekë kanë të i zjarpnit. Lek, thuje hapta sa se ma mirë mas kishar. Palë. Edhe ti nuk pëmbeson. Burra! Po vjen plaku Zef me i tjetër! Ma pas ke munu pak me si nërë borra. Po, ani, ani, s'ka gja. A, Gjezef, a mos erdhe me thanë gjanë bënti? E pas keni mengut. Kush e vrau Simonin? Ndo është ta mund t'ju them diqka. Leka nuk e ka vra Simonin. Po kush atëherë? Pa i kërkosh. Veç. Veç ata që nuk e deshen këtë tërbulos. Diçka po o thot Plaku Zef.
shpejt rreth drejtorinë me gjendar. Si urdhon. Lazën, ky biri dreqit ka hangër pare. Ky e ka vra Simonin. Po, ky është vrasi. Halli burra! Mos harroni se është në besën time. Daluni burra, daluni! Mos u mutni! Ai është vrasi. Faruqë, e vratë të rëvë. Besnikëri dhe zhvilloi mësimin.